Lëvizja socialiste për integrim Durres ka denoncuar atë që sipas kësaj force politike është një dështim me procesin e rindërtimit, I cili ka si qëllim rikonstruksionin apo riparimin e banesave të dëmtuara nga tërmeti I fund nëntorit 2019. Në postimin e publikuar në rrjetin social Facebook shkruhet: "Rilindja mbulon dëmet vetëm me gëlqere dhe bojë." Lagja nr. 5 ishte një ndër zonat më të dëmtuara në Durres nga tërmeti 26 nëntor 2019, me pallate të pabanueshëm dhe më pas me një mungesë totale informacioni se çfarë do të ndodhë me fatin e banorëve të shpërngulur dhe banesat e tyre. Ky pallat në lagjë nr. 5 pësoi dëme të mëdha dhe për më shumë se një vit mbeti I pabanuar, dhe banorët kërkuan ndërhyrjen e shtetit për të marrë zgjidhje për fatin e tyre. Dje, kryeministri në largim vizitoi punën e nisur pas 14 muajsh në këtë pallat I cili po riparohet vetëm me gëlqere, bojë dhe llaç. Kjo është propaganda e rilindjes. Qeverisja me gëlqere, siç ka mbuluar me gëlqere mega korrupsionin e saj në 8 vite, po mbulon edhe dëmet të rënda nga tërmeti. Durrësi nuk ka nevojë për gëlqere, Durrësi ka nevojë për rindërtim të vërtet, për çlirim nga sekti korruptiv I fasadave dhe propagandës boshe të rilindjes. Përfundon postimi I Lëvizjes Socialiste për Integrim Durrës, I cili është shoqëruar edhe me foto ilustruese nga pallati në lagjë nr. 5 para dhe pas riparimit të tij.